Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koha Vizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për raportet e auditorit përgjithshëm. Po e shohim pothuajse nuk ka ditë që mediat nuk raportojnë për të gjetura që i bën raporti auditorit për institucionet publike, qendrore, lokale, ndërmarrjet publike etj. Për këtë arsye sonte në emisionin Puls të ftuar janë njerëzit më kompetent, pra njeriu numër 1 i auditorit përgjithshëm, zoti Besnik Osmani. Mirëmbrëma zoti Osmani. Mirëmbrëma. Isuf Zejna, nga D+, organizatë që mirët me student ligjit. Mirëmbrëma, Isuf. Mirëmbrëma. Të ftuar kanë qenë edhe nga Prokuria Shtetit, shikues të nderuar, por herë më kanë thënë vinë, herë nuk vinë, nuk e di arsyeja pse nuk erdhën në studio. I kemi ftuar që të shohim se a janë marrë parasysh këto raporte nga Prokuria Shtetit për keq menaxhim, keq përdorim dhe gjëra të tjera. Por sido që ne kemi ftuar dhe ata nuk na janë përgjigjur, na kanë thonë po, në fund nuk erdhën, jo janë pushim, ja ne jo kënej. Zoti Osmani, po vrem një dallim në raportet e auditorit vit mas viti. Po vrem që jeni thelluar, jeni zgjeruar, pra po i auditoni pak më me themel institucionet dhe jeni zgjeruar në ndërmarrjet publike që pothuajse asnjëherë nuk janë audituar deri më tash. Sa auditime i keni bërë, apo rritet numri i tyre mbas çka po e shohim çdo ditë në media, dhe na keni pas premtuar nëse zgaboj në këtë studio se do t'i auditoni edhe ndërmarrjet publike nëse zgaboj. Po, faleminderit. Po, ne kemi auditu faktikisht pasqyrat vjetore financiare të gjitha institucionet publike. Ky është një obligim me ligj edhe afati i fundit ka qenë 30 qershor. Unë muj me konstatutat me kënaqësi që ky mandat është përmbush plotësisht. Përveç kësaj, ne kemi dyfishuar numrin e auditimeve në fushën e performancës, të cilat nuk janë të detyrueshme me ligj, por janë shumë të dobishme për institucionet publike, po edhe për vetë jetën shoqërore, ekonomike e publike në Kosovë. Dhe përveç kësaj, ne kemi themeluar dhe kemi filluar si proces në rritje auditimin e ndërmarrjeve publike, kështu që këtë vit ne kemi qenë në gjendje që me kapacitetet tona të auditojmë në ndërmarrje publike, të cilat janë të gërshëtuara në 3 nivelet të pronësisë së tyre, qendrore, regionale edhe lokale. Përveç kësaj, është hera e parë që ne pa auditojmë projektet e Bankës Botërore. Besoj që kjo është një risi shumë e mirë dhe është një besim në kredibilitet që ju ka dhënë institucioni suprem të auditimin nga institucionet ndërkombëtare financiare siç është Banka Botërore. Realisht do të jemi në fund të procesit të auditimit të gjitha projekteve të Bankës Botërore në Kosovë, të cilat janë shkuar qoftë si bashkë publik, qoftë si donacion tek institucionet kosovare. Dhe përveç kësaj ne kemi auditu fondet që janë dhënë nga qeveria suedeze përmes projektit të SIDES, dhe po ashtu kemi auditu fondet që janë dhënë nga qeveria zvicrane përmes Helvetasit edhe që kanë shkuar te projekti Demasit, që është një projekt i madh në ndihmë institucioneve kosovare. Besoj që janë një risi shumë të rëndësishme, janë sfide edhe për neve, përveç përvojës që na japin, ne kemi mundësi që t'japim provimin tonë për të treguar se kemi kapacitete profesionale për t'i audituar dhe për t'i përmbushur kërkesat që dalin nga obligimet ndërkombëtare lidhur me auditimin e institucioneve publike. Është përmirësu menaxhimi financiar, çka thonë opinionet e auditimit, cilat janë dështimet që karakterizojnë menaxhimin e financave publike? Këtë vit, do thotë, sa i përket pjesës së pasqyra financiare, kemi një gjendje pak më të keqe se një vit më herët. Besoj që në interes të publikut që tregojnë që për institucionet të nivelit qendror, do thotë, kemi një opinion të kundërt që lidhet me Ministrinë e Kulturës. Kemi, do thotë, po ashtu opinion të kualifikuar me theksim të çështjes në 13 organizata. Apo në ditë emrat? Nëse filloj me emrat, atëherë do të besoj që do të jetë një listë bajë e gjatë. 13 nuk janë shumë, besoj për me i ditë. 13 do t'i gjejmë besoj dikon. Që t'i dim, hiç pa nguti, zoti Osmani. Është interes për publikun me ditë, është ashtu sot?
Nështë ma me rëndësi janë këtu të kualifikume dhe opinioni këndër. Ose i këndër, okej. Ani, në regull, zëti Osmane, kur të... Po, besoj që do të kemi mundësi gjatë emisioni me shpalu, sepse do të jenë disa nga argumentet. Po, hajde i të ku mbetet. Dërsa kemi të dhatë opinion të kualifikume pashtu të dhatë për 3 institucione, që përfshin 2 institucionet pavarë dhe 1 institucion nivellit qendror, është një opinion i pa modifikuar për 43 organizata dhe besoj që është më rëndësi të themi që kemi një opinion të pa modifikuar apo të pastër për pasqyrat financiare për 32 organizata tjera, për cilat 5 janë në nivelin qendror, 4 komuna janë 23 institucionet pavarë. Nëse i shohim këto dhe e analizojmë, atëherë do thotë gjitha indikacionet bazu në opinionet e auditimit na çojnë që institucionet e pavarë në kryesisht ndoshta edhe për shkak kompleksitetit vogël edhe madhësisë edhe mandatet që kanë janë më të suksesshme në menaxhimin financiar dhe në përpilimin e pasqyrave financiare. Sa i përket zbatimit të rekomandimeve, është shumë rëndësishme me thonë që kemi një përmirësim krahasuar me vitin e kaluar. Këtë vit ne kemi dhënë 1129 rekomandime, për cilat nuk e dim a janë zbatuar, sepse sa po kemi dhënë këto rekomandime dhe këto do t'i dim në vitet e tjera. 1129 rekomandime, derisa do thotë po i krahasoj me vitet e kaluara, do thotë me vitin e kaluar kemi një përmirësim rreth 8% të zbatimit të rekomandimeve. Besoj që do të është një trend që shkon në drejtimin e duhur, po paralelisht me këtë kemi 2% më pak rekomandime të cilat është dashur të trajtohen dhe nuk janë trajtuar fare. Thot krahasu me vitin paraprak. Zbatimi i rekomandimeve plotësisht të zbatuara në raport me vitin e kaluar është 393, në raport me numrin total që ka qenë 1170, apo do thotë është 38%, ndërsa do thotë për vitin 2015, për vitin 2016 është 40%, edhe për vitin 2014 është 34%. Kemi pru si për opinionin publik për herë të parë krahasimet midis viteve, pasi besojmë që është shumë rëndësishme për institucionet dhe për qytetarët, po edhe për Parlamentin e Kosovës, që të shoh trendin e lëvizjes në zbatim të rekomandimeve sipas viteve. Derisa një vit paraprak kemi pas një rame për 4%, tash kemi një përmirësim për 8%, që prafërsisht rekomandimet janë zbatuar dikon më shumë në vitin paraprak rreth 12%. Nëse është, më fani, nëse është e rëndësishme nështë vetëm për nivelin qendror, nëse dëshirojmë ndasi mas grupeve, atëherë thotë për institucionet nivelit qendror thotë kemi 382 rekomandime, për institucionet nivelit lokal kemi 600 rekomandime, është numri i madh i rekomandime për komunat, edhe sfidat më të mëdha kemi te niveli lokal, edhe për institucionet e pavarura janë vetëm 147 institucione. Më falë, sa është numri i institucionet që raporti nuk ju ka dalë mirë? E thatë një numër, nëse s'gaboj... Ne kemi, do thot, janë 50 opinionëve që i lidhur me pasqyrat financiare. Thot, me opinion të kundërt, me theksim çështjes se kemi, do thot, me opinion të kualifikimi kemi 3, me opinion të kualifikimi kemi pashtu 3, me opinion të pamodifikuar për me theksim të çështjes, të cilat kanë qenë gabime, po kanë qenë në margjinat e normës së lejuar të gabimit kanë qenë 43 dhe pa gabime kanë qenë 32. E kush janë institucionet, cilat janë ato institucionet që ju ka doli më s'kishti auditimi? Cilat ishin? Si institucionet po na intereson. Institucionet të cilat në nivelin qendror kemi në nivelin qendror thotë Ministrinë e Financave përfshi doganat, përfshi do thotë administratën tatimore, pastaj Ministrinë e Ngrimit Europiane, janë organizata të cilat kanë përformuar relativisht mirë në pikpamje të auditimit. Ndërsa institucionet të cilat kemi të lashëm më të mëdha është Ministria e Kulturës, që është edhe opinioni kundërt. Janë 3 çështje që kanë ndikuar do thotë në këtë rast. E para është kemi institucione varëse në kuadër të Ministrisë së Kulturës, të cilat kanë gjirllogari që nuk janë të autorizuara nga thesari dhe të cilat ka shumë mundësi të menaxhimit jo të saktë përmes një gjirllogarive, sepse janë jashtë gjirllogarive publike që janë të autorizuara. Cilat janë ato, zotë? Po, shkojnë të institucione varëse që lidhen me baletin, që lidhen me ansamblin, që lidhen me teatrin, që lidhen me muzeun, thotë janë kryesisht institucione varëse në kuadër të Ministrisë Kulturës. Çështja e dytë me rëndësi që do të përmirësohet tek kjo ministri janë federatat e sportit.
Thot, ajo që vrejmë, do thotë, te federatat e sportit është, qeveria ka obligim që të ndihmoj këto institucione, për vetë faktin se ato në emën të shtetit tonë dhe prezentojnë sportin në arenën ndërkombëtare dhe bëjnë organizimin e gjitha aktivitetet sportive brenda vendit. Çka ndodh federata? Mirë po, atër kur jipen subvencione për këto federata, është obligim që federatat mjetet e shpenzura ti arsitojnë dhe raportojnë mbrapa në ministri. Këto ose vanon ose nuk raportohen, do thotë në mënyrën e dur edhe nivelin e kënaqshëm dhe nuk kanë argumente të bëshme që të sigurohemi, s'paku ne nuk kemi siguruar që këto mjete janë përdorur gjithmonë dhe sakt për qëllimet që janë dhënë dhe janë përdorur brenda. Pra federatat nuk kanë arsituar mjetet. Jo, nuk kanë arsituar mjaftueshëm, në disa raste ka pas vonesa dhe kjo dallon nga federata në federata siç e kanë numër. Nuk kanë arsituar fare. Ka pas kur është dhënë situacioni i dytë mjetëm nga Ministria e Kulturës që për neve ka qenë shqetësim i madh pa e arsituar të situacionin e parë. Dhe kjo është grupi i dytë, le të themi, i rëndësishëm të cilën ne kemi dhënë në raportin e auditimit dhe për cilën dhe ne presim që Ministria e Kulturës në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe me dikaset të rëndësishëm përfshin në këtë proces bëjnë përmirësimet. Cilat janë përmirësimet? Përmirësimi i parë që duhet bëhet është duhet jepet një përgjigje këtyre gjirllogarive, të cilat janë të paautorizuara nga thesari. Do të është shumë e rëndësishme që këto janë institucione të kulturës, janë institucione të pavarura, të themeluara me ligj nga Parlamenti i Kosovës, dhe duhet të gjenden modalitetet e financimit të tyre në mënyrë të mjaftueshme, po edhe transparente që të kemi mundësi ta shohim rrjedhën e paras publike dhe përdorimin e tyre. Dhe këto institucione të pavarura përfundimisht duhet të ndalojnë pagesat e keshit. Do të kemi raste kur pagesa për shërbimet, mallrat apo veprat e marrëna paguhen në kesh, edhe pse rregulloret e ndalojnë, sepse çdo pagesë mbi 100 euro duhet bëhet përmes llogarive bankare dhe përmes llogarive. Kurse federatat e bëjnë edhe me para kesh? Jo, po flas për institucionet varëse të cilat janë jo për federata, për vetë faktin që federatat kanë statusin organizatë qeveritare dhe pastaj përdorimi i tyre brenda dallon shumë nga institucionet publike. Po që edhe paratë të Ministrisë Kulturës, një pjesë e subvencioneve. Paratë janë para publike, janë të taksa paguesve tonë dhe do të ky është qëllimi kryesor. A do të lejohet po pagesa kur e subvencionon ministria? Patjetër që pagesa është obligim që të lejohet dhe qeveria ka për obligim të ndihmojë institucionet e federatat. Por ajo që duhet të sigurohet është që kemi një mbarvajtje të procesit, kemi përdorim adekuat dhe kemi raportim adekuat dhe kemi me kohë dhe kemi të mjaftueshëm për të siguruar. Qeveria do të sigurohet se këto para po përdoren për qëllimet që janë dhënë. Faleminderit, kemi kam pyetje tjera për disa institucione. Zoti Zena, para se të kalojsh të gjërat që ju dëshironi të thoni, e ndëgjuat kryeauditorin e përgjithshëm për defektet ku janë në për institucione, keq përdorimet, keq menaxhimet, diku mirë, diku më pak mirë. E keni vërejtur që auditori i përgjithshëm e ka shtu volumin e punës këtë vit, këto 2 vite? Për këtë vit nuk është plan, nuk është faktikisht ende raporti përfundimtari auditorit, mirë për në përgjithësi vrejet në shtim i volumit punës, pse jo dhe edhe përmirësim cilën do ta theksojnë dhe ta do të trokasin. Ajo që mbetet shqetësuese është forma se si po trajtohen gjetjet e këtij institucioni. Fatkeqësisht e kemi thirrë prokurorinë e shtetit që të ballafaqohemi sonte në emision, por zoti Zena si duhet nuk u gjet se e dish unë e tregova se do të jeni edhe ju në emision që të flasëm se këto gjetura që janë, a janë për prokurorinë apo jo, dhe nëse janë, a janë trajtuar por nuk u gjet. Si duket nuk pat mirë kuptim që të vinë në studio. Unë edhe ceka në fillim që i kam ftuar 3 ditë më herët, por janë nuk erdhën. Po, besoj që vinë në emisionin tjetër. Po, prokuroria vlen me thonë që është njëra komponente e trajtimit të këtyre shkeljeve, nuk është e vetmja. Pra ajo që po na mungon është që në nivel kombëtar të kemi një strategji ose plan veprimit se si do t'i trajtojmë gjithë këto gjetje të zyrës kombëtare të auditimit dhe mbase të prioritizojmë ato të cilat kanë një rëndësi më të madhe.
me ftesën e auditorit, unë kam marrë pjesë në konferencën e prezantimit të raportit në vitin e kaluar, edhe më kujtohet që një numër i madh i zyrtarëve publik, duke përfshirë edhe kryeministrin, janë zotuar se do ta keni qasje më serioze në implementim të rekomandimeve. Auditorja përmendi që kemi 8% përmirësim, mirë po ky nuk është niveli i përmirësimit që neve na duhet. Me 1129 rekomandime që janë drejtuar nga zyra auditorit për organizatat buxhetore, mendoj se cilat do qeveri do duhet ta merrte këtë informat me shqetësim dhe të fillonte që të shite masat cilat do të ndërmerren në mënyrë që këto raste të adresohen. E para është që do të shkojmë edhe ti adresojmë këto rekomandime, pra më e pakta që mund të bëhet. E dyta është që këto shkelje të mos përsëriten, pra që kur në vitin e ardhshëm të auditohen, të mos identifikohen shkelje të ngjashme ose të njëjta, cilat kryen nga zyrtar publik ose të paktën jo në volumin sa është identifikuar. E treta që qeveria mundet me bënë në këtë aspekt është marrja e masave administrative për zyrtarët e saj, pra për shërbys civil, dhe të ndërmarrë masa qoftë trajnimit të zyrtarëve aty ku shihet se ka mungesë të njohurive, ose nëse është e nevojshme edhe masa të tjera sankcionuese ose ndëshkuese. Nivel tjetër i vendimarrjes që do duhet të kishim është edhe niveli politik, përkatësisht Kuvendi i Kosovës, Komisioni për Buxhet dhe për mbikëqyrjen e financave publike, të shitë se cilat institucione po performojnë mirë, cilat kanë probleme dhe cilat janë masa që po merren që të përmirësohen këto defekte cilat identifikohen. Në rast se kemi mos përmirësim të situatës, atëherë të merren masat përkatëse. Kretë në fund e kemi prokurorinë e shtetit, pra në disa raste thjesht shkeljet janë aq serioze sa përbëjnë vepër penale. Unë e kam dëgjuar prezantimin e auditorit pranë Komisionit Parlamentar për mbikëqyrje të financave publike, nëse kam kuptuar drejt, ka pas rreth 85 raste sa prokuroria është identifikuar, nëse auditori letëm korrektan nëse jam gabim për numrin e këtyre rasteve, mirë po që nuk kemi kurfar informate, kurfar llogaridhënie publike, se ata nuk kanë nevojë ashta t'i raportojnë auditorit, por ka nevojë t'i raportojnë publikut. Pra çka është ndërmarrë në lidhje me këto raste, cilat prokuroria është njoftuar nga auditori se mund të kemi raste të korrupsionit ose shkelje të cilat përbëjnë vepër penale. Unë i konsultova pak edhe këto raportet e organizatave mbikëqyrëse, pra që i përcjellin rastet në gjykata, edhe vrejta me thonë drejtën që aktgjykimet në përgjithësi janë ose liruese, ose ka ndëshkime me gjoba ose me kusht. Keni fjallën për krim ekonomik, zëtë Zejna, për korrupsion dhe krim ekonomik? Për grupin e veprave penale cilat lidhen me ata që ne e njohim si korrupsion, pra qoftë shpërdorim detyre zyrtare, marrje të rishfetit, dhënie të rishfetit e tjera. Po, na i thoni? Sipas organizatës QEHU, në vitin 2017, 6 mujor i parë, kemi pas 151 raste të përfunduara ose të zgjidhura. Prej këtyre me burgim janë denu vetëm 20, kemi pas aktgjykim denues vetëm në 20 raste. Të tjerat ose kanë qenë aktgjykime liruese, 37 raste janë shqiptu gjoba, dënime me kusht ose vendime tjera. Pra në përqindje, 20 aktgjykime denuese në raport nga 151 raste të trajtuara, mendoj se cili do prokuror do duhej ta trajton të seriozisht dorëheqjen për këtë mungesë të performancës, ose nëse jo krye prokurori, atëherë prokuror përkatës të cilët
kanë dështu në adresimin e këtyre rasteve. Pra nëse kemi e para përgjegjësi të prokurorëve, për shkak se mund ndodhë që edhe gjykatat nuk po e kryjnë punën ashtu si duhet, mirë po unë nuk mundem me kuptu se si mundet një person me u dënu me gjob për vepra penale të cilat lidhen me korrupsion ose dënime me kusht. Këto dirësht mundemi me konstatu se janë dënime ledhatuse ose promovuse, pra nuk i preventojnë në të ardhmen kryerjen e këtyre veprave penale, mirë po i dërgojnë një mesazh të kundërt që kushdo mund të keq përdor buxhetin e shtetit edhe të mos ndëshkohet. Për vitin 2018 ka ndonjë shifër për 6 mujore jo? Nuk kemi shifra, se të faktën unë nuk kam në posedim, mirë po me disa debate që i kemi organizu javët e kaluara me kryetarët e gjykatave themelore, me shqetësim kemi kuptu se mbi 80% pra të rasteve dështojnë këto akt akuza, pra ose hudhën ose tërheqen. Mirë po gjyqtarët në përgjithësi ankohen se këto raste punon shumë dop nga prokurorët. Kurse prokurorët e thonë të kundërtën se gjyqtarët? Mirë, tash faji mbase mund të shikohet se kujt i përket, mirë po shifrat po na tregojnë që gjendja është mjaft e keqe në adresimin e këtyre raste. Faleminderit. Para se më intereson ka kesh menaxhim dhe ka kesh përdorime. Kesh menaxhimi lidhet edhe me që zyrtarët e lartë shtetit shkojnë marrin borx publik, fillojnë me pagu borxhin, ndërsa parat nuk kanë ardhur në kontot tonë për të shtruar një autostradë, një rrugë, për të ndërtuar diçka. A keni hetu, në fakt, kërkoj fole, a keni auditu ju gjërat e tilla, sepse shpesh thonë Kosova ka marrë kredi të volitshëm me një përqindje kaq parat që 2 vjet janë në bankë botore apo ku e dim bergj apo dikun tjetër, ndërsa ne kam dëgjuar që fillojnë të paguhet interesi pa i marrë në aparat. Krye auditor, a keni haz në ndonjë rast caktuar për këtë fushë? Po, unë besoj që do të mund të flasë për borxhin publik, nëse më lejohet paraprakisht vetëm me çështje me u lidh me zotin Zejna në relacion me prokurinë, se besoj do të është shumë e rëndësishme. Unë si auditori përgjithshëm do thotë duhet ndjek obligimet e cilat janë dhënë me kushtetutë dhe me ligjin të fuqi, po të aplikoj edhe standardet ndërkombëtare të auditimit. Ne po provojmë që këta bëjmë në mënyrë shumë të mirë, edhe që të jemi shumë korrekt në raportet me këto institucione. Standardet ndërkombëtare të auditimit, për Institucionin Supreme të Auditimit konkretisht do të standardi 240, flet për rastet që lidhen të potencialisht me mashtrimin, kur auditori këto i hasë gjatë punës vet apo gjatë punës audituese, dhe në raportet të cilat pastaj ne kemi obligim të informojmë kreun e institucionit kur konsiderojmë se kreu i institucionit mund të mos jetë informuar lidhur me këto, dhe në rastet caktuara të informohet edhe organet në zbatim të ligjit të cilat janë përgjigje për të ndjekur dhe për të kryer hetimet më të tjeshme. Do të me konstatu se punën që e bëjmë ne, puna jo nuk është e mjaftueshme për të ngritur një akt akuzë, sepse ky nuk është qëllimi i auditimit. Por raportet e tona mund të jenë indikime, është një informat themelore, bazike, e cila u plasohet qoftë përmes publikimit të raporteve tona, krerëve të institucioneve rënd parë, sepse ky standard mas pari bën krerë të institucioneve përgjegjës për marrjen e masave, dhe nëse jo pasaj të institucionet e tjera, dhe ky informacion mund të jetë një shumë i dobishëm për prokurinë, për institucionet e ngarkuar që të vazhdojnë matutje hetimet dhe të shohin nëse eventualisht bëhet fjalë për konsumim të veprave penale. Ajo që ne po shohim në raportet e tona është vështirë, pa marrë parasysh që nuk është qëllimi jonë, të identifikojmë nëse kjo është për qëllime mashtrimi, nëse kjo është për ka ndodhur si gabim, nëse kjo është për inkompetencë profesionale të zyrtarëve në raste të caktuara që bojnë gabime, apo nëse janë gabimet e tjera të cilat janë lidhur me planifikimin buxhetor dhe pasaj si të tilla ka qenë të determinuara
që të pasuan me gabime edhe gjatë zbatimit e tyre. Të gjitha këtu janë të përmbledhura në raportet tona dhe unë besoj që është një informacion i ballë shumë për krerët e institucioneve, që është qëllimi kryesor i auditimit, dhe në raste të caktuara për institucionin e prokurisë që të merret me raste të matutjeshme. Në këtë vit, ne po provojmë me bëni përmbledhje të rasteve që janë më indikative, edhe ne kemi obligim me ligjin për auditorin e përgjithshëm edhe zyrën kombëtare të auditimit, që për këto parregullësitë ligjore të vëmë në dieni, edhe prokurinë, dhe tani jemi duke bërë një përmbledhje, kemi një bashkëpunim me prokurinë, që ata pasaj të trajtojnë matutjet dhe dorëzuar. Për vitin e kaluar, që tha zoti Zena, ka ndodhur një njëjta, ajo që unë mund të konfirmoj, nga pjesa jonë është që ka pas një aktivitet bëjegi intensiv nga rasti nga natyre, ka pas... Sa raste nga ju i kanë hetuar? S'po kërkojmë emra. Nuk e di sa raste nga ne janë... A janë nga raportet auditorit vitin 2017 për në 2018, për sa raste janë interesuar policia dhe prokuria? Për afërsisht. Ka disa 10 raste për të cilat do thotë zyrtarët kompetent vinë në institucionin tonë dhe interesohen për informata shtesë. A ka lënë numrin 20? Pjesë ka lënë numrin 20. Po nuk mund të konfirmoj se janë në hetime, sepse as nuk e kam këtë informat, as nuk është ju vinë. Ato që por nuk do të thotë që ata vinë vetëm atëherë kur ne do të kemi dhënë informacion. Mund të ketë edhe burime të tjera për prokurinë dhe pastaj për t'i komplementuar shënimet mund të ketë raste që ata interesohen me iniciativët e tyre dhe vinë. Sa është kesh menaxhu dhe kesh përdor buxheti në nivel vendi në vitin 2017 si mas juve? Që ju e keni has gjatë këtë auditimit që i kanë bërë kolegët e ju? Unë ju a thash... Flas me financa, flas kesh menaxhim. Pra, përveç vije dhe që mund të themi pak ma shqip, sa është kesh përdor buxheti ose kesh menaxhu që nuk ka shku parat aty ku duhet? Ne nuk kemi përfunduar raportin vjetor për pasqyrat për buxhetin e shtetit. Kjo do të përfundoj pasi që të përfundojnë raportet individuale. Thot, afati ligjor për ta përfunduar këtë raport do të jetë 31 gushti. Thot, ne jemi në proces intensiv të auditimit të buxhetit të shtetit. Prandaj, lidhur me këto, sigurisht që do të ketë një informacion detaj që do t'jipet. Ajo që do t'jetë në raport janë pikërisht përgjigjet në pyetje që kanë të bëjnë. Për planifikimin buxhetor që kanë të bëjnë, për ekzekutimin buxhetor që kanë të bëjnë, për vendimet, për pajtëpërshminë me rregullorët që kanë të bëjnë, me sistemet e kontrollit dhe që kanë të bëjnë me sistemet e qeverisë së mirë. Përfshi një përmbledhje të gjitha raportet individuale, duke i shtu këto edhe auditimet në fushën e performancës që janë shumë të rëndësishme dhe besoj që janë rëndësisht shumë pozitive në kulturën tonë edhe në jetën publike në Kosovë. Sa përket pyetjes ju rreth burgjit publik. Sado që është trajtu të pasqyrat individuale në rastet veçanta, është hera parë që ne kemi bërë një auditim vetëm për burgjin publik. Edhe nëse do t'jetë në interesën, po t'i them se do të bilanci i burgjit shtetëror në fund vitit 2017 ka qenë 1 miliard e 40 milion e 42.000 euro. Pe i kësaj do të 42.4% e përbën burgjin ndërkombëtar, burgjin brendshëm me 57.6%. Sa ke burgjin ndërkombëtar? 1 miliard e 40 milion e 42.000 euro. Edhe në garancit do të shtetërore për 44 milion. Këto burgje janë marrë kryesisht për dy qëllime. Në burgjin brendshëm është marrë kryesisht për qëllim që të mbulohet deficiti buxhetor, ndërsa burgji jashtëm është marrë kryesisht që të mbulohen do thot financimi i veprave kapitale dhe për qëllime që është marrë për nivelin në raport me bruto produktin vendor. Unë kam kënaqësinë me konstatuar që kemi një menaxhim shumë sigurt dhe shumë sakt sa i përket qeverisë në mënyrë të veçantë Ministrisë Financave. Vështërsitë dhe rekomandimet tona lidhen pastaj me përdorimin e këtij burgji. Dhe këto do të kemi dhënë disa shqetësime. E para do të thotë që burgji edhe pse është marrë, nuk është përdorur më njëherë. Mos përdorimi i burgjit nënkupton pagesa shtesë të tarifave zotimit. Shumë thjesht. Kjo është keq menaxhim. Janë vonesa në zbatimin e projekteve të cilat kanë nxjerrë vonesa është keq menaxhim. A kemi paguar zoti Osmani? A ka pagu interes Kosova, qytetarët e Kosovës për atë barq? Ka pagu 892.000 euro në nivel kombëtar për vonesat në zbatim të projekteve që janë marrë nga burgji publik. Po të ishtin zbatu me kohë, ashtu se që janë para po, sigurisht që këto mjete nuk do të ishtë paguar. Këto nuk janë interesa për burgjin që merret. Këto janë tarifat e zotimit
që paguhen ata që na kanë dhënë borx për vetë faktin se po na i ruajnë parët që kemi marrë borx, por ne nuk po shkojmë ende ti marrë. Po ministarin pak ma të thjesht për publikun. Thot kjo është e para. E dyta, procedura deri te borxhi. Thot në disa raste ka pas vonesa në adaptimin e tyre shumë ujore, nga 16 deri në 20 muaj, që është një afat administrativ shumë i gjatë për dartër të borxhit. Pse zakonisht po ndodh kjo, ka qenë interesi jonë dhe pyetja auditimit. Kemi të bëjmë me projekte të cilat nëse nuk kanë qenë të qarta, ose nëse paraprakisht nuk janë eliminuar barrierat administrative, teknike, financiare për zbatimin e tyre, pastaj ka pas vonesa në zbatimin e projektit dhe në përdorimin e këtyre fondeve. Besoj që kjo do të jetë shumë e rëndësishme dhe të jenë rekomandime të shumë të rëndësishme për qeverinë që t'i ketë parasysh me rastin e futjes në borxh, sepse vlera pa tërhequr e kredive në fund vitit 2017 ka qenë 295.800.000 euro. 295 milion është vlera që kredi që nuk i kanë tërhequr që i kanë marrë. Që nuk i kanë pa. Shumë interesant. Keni diçka të shtoni tjetër? Jo, besoj që këto janë disa shënime kryesore që janë të gjetura ose që janë konkluzionet e raportit tonë për borxhin publik dhe unë jam i kënaqur që kemi pasur mundësi me ndihmu qeverinë me një informacion të saktë se cilat janë pikat kritike të cilat duhet përmirësohen. A bën një pyetje direkte, ku është rreziku më i madh ju si auditor që e shihni që mund të keq menaxhohen parat? Pra ku është rreziku më i madh që hasni ju që e dini që mund të zyrtarët ta keq menaxhojnë, ta keq përdorin buxhetin, më sa përmendni fjalën ose ta vjedhin buxhetin. Ku është ajo ku ju i keni pa tërkohën që i keni rekomandu këtu duhet të ketë kujdes? Unë besoj që në çka, në çfarë fushë, në çka? Unë po them që diga kryesore që të zvogëlohet mundësia për aktivitete jo ligjore, të çfarë do natyre qofshin ato, është forcimi i sistemeve të kontrollit të cilat ende nuk janë të plota dhe që kemi relativisht një numër të madh të rekomandimeve. Thot kjo është e para. E dyta është transparenca. Thot bërja transparente dhe respektimi i konkurrencës dhe transparencës zvogëlon mundësinë e aktiviteteve jo ligjore. Po kur thoni jo ligjore, a bën bre me ma sqaru mua dhe Jusufit ku? Në çfarë fushë? Thoni në prokurim ose në të një zyrtar i financave ose të një zyrtar të sekretarit, a mund në sqaroni një rast, po e zonë pa e përmend që ky është rast eklatant që rrezikohet po e zonë buxhetin në këtë mas. E katërta është institucioni i përgjegjësisë. Thot ne do të jemi përgjegjës për veprimet tona dhe do të marrim përgjegjësitë për obligimet që kemi. Cilat janë rastet konkrete? Po, janë në fushën e prokurimit dhe janë kryesisht në fushën e menaxhimit financiar si koncept i gjatë. Dhe unë po du m'ju dhëm vetëm dy shembuj. Në auditimin e komunës së Posaçërit ne kemi pa që do thotë kemi pas pagesa të dyfishta. Projekti është kry, komuna e Posaçërit nuk ka arritur brenda fatit 60 ditësh të bëj pagesën e faturës. Është e drejtë e kompanisë që të shfrytëzoj mas 60 ditë të drejtohet thesarit për pagesë direkte. Është konfirmu dhe bazuar në 39.2 po ndo këtë ligjit për menaxhimin e financave publike. Pas konstatimit se punimet janë kry, është bërë pagesa. Mirëpo që ka ndodhur mas 5 ditë kjo njëjta pagesë është bërë nga komuna. Dhe kemi do 3 raste të cilat kanë ndodhur vetëm në këtë komunë. Tjera raste në komuna tjera. Vetëm mas gjetjes sonë, do të kemi pas një veprim besoj shumë të mirë të thesarit, që ka përdor gjithë mekanizmat dhe ka arritur që t'i kthej, po edhe gatishmërinë e kompanive që të kthejnë këto mjete në buxhetin e Kosovës dhe pastaj natyrisht që të përdoren për qëllimet e veta. Thot, pikërisht kjo tregon që sistemet e kontrollit janë shumë të rëndësishme. Faleminderit. Zoti Zena, ndëgjuam disa shembuj auditorit që këto nuk i kemi ditë, po e zonë që 295 milion është vlera e kredisë pa të rjeku. I kemi marrë ato para, po nuk i kemi të rjek. Haqë se dhe të kymë këtë projekt, duhet mi qitë 50 milion atje, 50 milion e ka kërku kë, por ja kështu ne fillojmë paguajmë këtë interesin kredin, ndërsa parat ende nuk shkojnë në investimin e duhur ku janë kërkuar. Po ashtu, i përmendi edhe rreziqet që janë për institucione publike, përmenim Ministrinë e Kulturës, po përmenim komunën e Posaçërit, pa kalu ende në ndërmarrje publike që i kanë në pjesën e dytë të emisionit do të flasim se sa ndërmarrje i kanë
i kanë auditu dhe sa do t'jenë këtë vetë? Mendoj që kanë shifra shumë interesante. Po, shifra definitivisht shumë interesante, sidomos kjo për mos shfrytëzimin e kredive tregon për një efikasitet të dobët të administratës publike në menaxhim si dhe në realizimin e projekteve. Sa i përket komunës së Leposaviçit dhe disa komunave tjera, ndoshta ku ka edhe probleme të tjera, mu nuk më shqetëson shumë fakti se si menaxhohen këto fonde. Shqetësuese është ta zëm rasti i Ministrisë Infrastrukturës, e cila vetëm në rastin e Bektalin do ta pyesim edhe auditorën 53 milion euro. Në këtë rast mendoj që duhet jetë edhe fokusi ynë. Emisionin e kalum, ne kur ishim me zotin Osmani në këtë studio, kemi diskutu për një pagesë të ngjashme nga Telekomi i Kosovës rreth 23 milion euro. Pra kjo vetëm sa po shkon edhe po rritet, dhash zoti që t'jetë e fundit mirë, po me këtë trend, pra duket se nuk do të ketë fund kjo papërgjegjësi e institucioneve publike. Tash, unë nuk jam i sigurt se a është institucioni i auditorit ai cili duhet t'i përcjell këto raste dhe të shohë se çka ka ndodhur dhe nëse ky është me vërtet. Kur janë publike, prokuroria, policia i kanë dhe faqe. Se gjithmonë po bëhet kjo pyetja, a duhet zoti Osmani t'i dërgojnë prokurori? Aty po dal. Jo, nuk ka nevojë zoti Osmani që ta dërgoj këtë rast në prokurori, po nëse do të mund të auditoj ky projekt, unë jam i bindur se rastin e autostradave, pra kemi dështu si shoqëri që ta trajtojmë në mënyrën e duhur. Kjo kontratë e para nuk është bërë publike asnjëherë. Disa palve është dhënë qasje drejt për drejt që ta shohim, pra për disa orë një kontratë me mia faqe që praktikisht është e pamundur edhe të lexohet. Si dhe në anën tjetër, pra nuk kemi pas auditime të veçanta, për shkak se buxheti i këtyre dy projekteve është më i madh se ta zëm buxheti i Ministrisë Infrastrukturës për disa vite. 295 milion, nëse s'gaboj, dikon rreth, nëse s'gaboj 260 milion janë veç për autostradë, për dy autostradë. Mirë, po kemi një autostradë 600 milionëshe, e cila tash me këtë dam na shtohet, e kemi një tjetër miliardëshe, 1 miliard euro, e cila nuk është auditu dhe nuk po du me hudh krejt fajin të zoti Osmani këtu në asnjë mënyrë, mirë po që kemi nevojë ta dimë se çka ka ndodhur me këto dy projekte. Zoti Osmani, falë. Nëse bën vetëm ta përfundoj, pra duhet të shohim se si janë menaxhuar këto dy fonde. Ne kemi shumë probleme në menaxhimin e kontratave publike, cilat lidhen përmes prokurimit publik. Mirë po me qenë se këtu kemi pas një buxhet shumë të madh, interesi jonë që dim do të jetë edhe më i madh. Unë di se zyra e auditorit është një prej institucioneve më kredibile si dhe më profesionale që kemi në administratën tonë, edhe ndoshta edhe pritjet janë që këto 3-4 vjet e fundit. Pajtohesh? Unë mendoj se prej vitit 2008 tutje ky ka qenë një prej tash sidomos është zgjeruar pak më shumë sepse përpara pak më pak kemi pas. Kanë qenë përgjithshëm shumë. Ka qenë një prej institucioneve model. Tash është e vërtetë se puna ka shku duke u përmirësuar nga vitin vet, që mendoj se na gëzon gjithve mirë, po të mos i ikim në shtatë temës. Rastet si autostradat ne kemi nevojë ta dimë se si janë menaxhuar këto kontrata. Ndoshta më vonë do të flasim edhe për ndërmarrjet publike. Po, gjithsesi, pjesën e dytë të emisionit do të flasim për këtë. Shkojmë me një blok të marketingut, shikues të nderuar, dhe kthehemi prapë në studio ku do të flasim për këtë 53 milionshin dhe do të flasim për auditimin e ndërmarrjeve publike, se çka është gjetur, cilat ndërmarrje janë audituar dhe cilat do të auditohen këtë vit. Pas një bloku të reklamave kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për menaxhimin e shtetit, paras publike, pra të gjithave. E ndëgjuat pjesën e parë auditorin e përgjithshëm dhe zotin Zena se cilat janë defektet më të mëdha në institucionet tona dhe problemet që ndodhin dhe në fakt institucionet që duhet merren me këto nuk merren shumë. Flasim për prokurinë dhe policinë që disa raste të caktuara që do
të merren shteti me këto. E ndëgjuat për kredin të cilat mirën dhe nuk përdoren, besin aty kurse ne paguajmë për kredi, për borxhin publik, për rekomandimet me ka 1200 brenda një viti që jep auditori përgjithshëm dhe dikun shumë pak, ato rekomandime i marrin parasysh dhe i përmirësojnë për vitin në vazhdim. Zoti Osmani, 53 milion apo 55 milion në këtë studio për herë të parë i ka përmendur zoti Palekaj. Spari, e keni kontratën e Bektelenkës me qeverinë e Kosovës që e ka? Zdyti, a jeni ndjeni dhe a ju ka thënë dikush që të merrni me këtë shtesën që po flitet i pët Bektelenkës për këto rekomandime? Është dhënë vendimi, por parat nuk dhja kanë dalë. Nuk kanë dalë. E para do të thotë ne nuk e kemi kontratën, e dyta ne nuk e kemi kërkuar dot këtë kontratë, që të jemi shumë të saktë në raport me Ministrinë e Infrastrukturës. Ajo që ne kemi bërë në raport me autostradën është kur kemi audituar pasqyrat e vitit 2017, një prej obligimeve ligjore janë edhe detyrimet që vetë Ministria i prezanton, pasqyra financiare që mbeten pa paguara. Do të për vitin vijus. Edhe këto detyrime janë dy llojesh, janë detyrime financiare dhe detyrime kontingjente. Janë detyrime financiare atë kur dihen sakt, kur punimet janë kryer, konstatuar, kur fatura ekziston, por për arsye të ndryshme kanë mbet pa u paguar. Në këto pasqyra do të thotë vetë Ministria ka deklaruar se ekziston një borxh për 15.306.323 euro. Ne gjatë auditimit kemi konstatuar se kjo shifër është e saktë dhe është prezantuar në mënyrë të drejtë në pasqyrat financiare për vitin 2007. Për 2017. Ekziston një shumë me detyrime kontingjente që pashtu e kemi të pasqyrat financiare të Ministrisë Infrastrukturës, që është dokumenti vetë të Ministrisë Zyrtare i fundit që mbyll vitin fiskal. Janë detyrime kontingjente rreth 14.708.862, por janë detyrimet të cilat nuk lidhen me autostradën dhe janë detyrimet që janë trashëguar nga viti 2016 për projekte të tjera. Tani kjo nuk do duhet kuptohej se kjo është borxhi që qeveria e Kosovës i ka Bektelenkës. Kjo është prerja që është bërë me 31 dhjetor të vitit 2017. Vendimi i qeverisë për pagesën e shumës tjetër do të është bërë në vitin 2018, që dhe nuk është audituar nga ana jonë, sepse ne auditime këtij viti fillojmë me 1 shtator. Kështu që nuk di çfarë janë rezultatet dhe natyrisht që nuk mund të flas, sepse do të bëj gabim elementar nëse them që kjo shifër është e saktë apo e pasaktë. Ajo që është më rëndësishme thonë është unë e di që është një interes shumë i rëndësishëm për qytetarët auditimi i autostradave, por një auditim gjithëpërfshirës i autostradave me veçanë që them poshtë sado që ne kemi kapacitete profesionale për momentin është i pamundshëm nga ana jonë. Kjo do të thotë që nuk mund të auditojnë segmente të caktuara veçanërisht që lidhen me financimin e autostradës, por një auditim i plot gjithëpërfshirë i autostradës në mungesë të specialistëve të fushës në nivelin kosovar, pse në raste të caktuara ndërkombëtar për momentin është i pamundshëm që të bëhet nga ana jonë. Prandaj unë si auditor i përgjithshëm nuk mund të lej auditimin e një projekti nëse nuk jam sigur që paraprakisht kemi kapacitete dhe do të japim rezultatet e sakta në fund të procesit të auditimit. I kam 5 pyetje për juve, sishi tatimin pronë ndërmarrjet publike dhe prokurimi centralizuar. Shumë shkurt për sishin. Sistemin informativ shëndetësor. A ka dështuar ky projekt? Unë besoj që sistemi informativ shëndetësor është një sistem shumë i rëndësishëm. Është një proces shumë i rëndësishëm për Republikën e Kosovës. Ne kemi bërë një auditim të veçantë, edhe ky sistem sipas planifikimit të dashur që deri në vitin 2014 mboloi 30% të territorit të Republikës së Kosovës, edhe për këtë sistem deri në vitin 2016 të dashur që të shpenzohen 6.5 milion euro. Nga kjo shumë janë shpenzu vetëm 24% të buxhetit dhe pjesa tjetër ka mbetë pa shpenzuar në mungesë të aktivitete për zbatimin e sistemit informativ shëndetësor. Shpërndarja e infrastrukturës nuk është bërë në të gjitha dhe aty ku është bërë te ky 30% vetëm 37% e qytetarëve shfrytëzojnë dot këtë sistem. Përveç kësaj, në këtë sistem informativ do të integrohet edhe sistemi informativ i menaxhimit të stokut farmaceutik, që është i rëndësishëm për të funksionuar si tërë sistemi informativ i statistikave shëndetësore,
edhe sistemi i burimeve njerëzore që nuk janë pjesë e integrimit, kur kemi bo pjesën e auditimit të IT-sot lidhur me këtë proces. Po është e vërtet që këtë sistem gjendet në një pozitë kritike, unë nuk them që është një projekt i dështum, është një sistem i cili kërkon masat e menjëhershme nga ana e qeverisë, është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për vetë faktin që kemi investuar, por për vetë faktin se ai duhet përdoret nga qytetarët e nga institucionet shëndetësore. Dhe do të përmirësohen qoftë të disa rekomandime që duken të vogla, por që janë shumë të rëndësishme për sistemin. Vetë sistemi lejon që një pacient mund të regjistrohet 2 herë. Në momenti kur regjistrohet 2 herë, ai do të ketë 2 histori shëndetësore. Dhe pasaksia e këtij sistemi pastaj vihet në pikë pyetje. Ka rekomandime tona të cilat kërkojnë përmirësime të këtij sistemi. Kthehemi tek auditimi në pronë. Çka keni gjetë në auditimin e pronës, pra? A funksionon ky sistem si duhet dhe ku janë defektet më të mëdha? Arsyeja pse ne kemi audituar tatimin pronë përveç tjera është që ne kemi vrejtë që në nivelin lokal janë 162.243.000 euro arktimet e cilat nuk kanë arrit në arkën e shtetit. 162 milion euro të tatimit në pronë? Në tatimit pronë nuk janë inkasu, janë borxhet e cilat bizneset dhe qytetarët ua kanë komunave për arsye të ndryshme. Edhe komuna nuk ka mujt me i mbledh. Edhe nuk ka mujt me i mbledh. Kanë keq menaxhu sepse nuk kanë ditë, ose s'kanë mirë menaxhu. Unë nuk po them që kanë menaxhu. Ato nuk kanë pas resurset e mjaftueshme ose kanë dështuar që të inkasojnë këto obligime brenda afatit kohor në drejtim ose kundrejt institucioneve komunale të veçërisë lokale. Kjo ka qenë arsye, pjesa më e madhe këtyre lidhet me tatimin pronë dhe kjo ka qenë arsye pse ne kemi bërë një auditim të sistemit të tatimit pronë që menaxhohet nga Departamenti i Tatimit pronë kuadër të Ministrisë së Financave dhe i cili përdoret nga gjitha komunat për menaxhimin e tatimit pronë. Po ashtu edhe këto do të kemi një numër të rekomandimeve se çka dhe si duhet përmirësohet ky sistem. Unë vjen shumë mirë që Ministria ka qenë shumë bashkëpunuese në këtë proces dhe ka filluar me zbatimin e këtyre rekomandimeve. Do të heqim që shënimet manualisht do të barazohen brenda këtij sistemi, e cila është një dukuri aktuale momentalisht, edhe do të sigurohemi që qytetarët po normat apo sasinë e tatimit që do ta paguajnë, po paguhen mbi bazë rregulloreve. Nuk mund të jemi në situatë që një qytetar të paguajë më shumë ose më pak se sa që obligohet. Keni fjallën tash këtu me këtu që i kanë caktuar lagjet? Simas zonave. Na shpjegoni çto. E para mbas ligjit se cila komunë është detyruar që 1/3 e pronës të bëjë vlerësimin. Sepse ngarkesa duhet bëhet në proporcion të drejtë me zhvillimin ekonomik dhe me çmimet e tregut. Prandaj ne si qytetar kur paguajmë tatimin në pronë do ta paguajmë 1% të caktuar e cila është dhënë me ligj kundrejt një vlere të pronës sonë. E mirë, a kanë bo mirë kë komuna, a kanë bo keq kur e kanë ngrit tatimin më shumë zonën e pare, dytën se këto më larg janë. Ç'është është kjo? Kush duhet me vlerësu këto për me? Këto vlerësime që do të bëhen nga komunat janë të obliguara me ligj që të bëjnë vlerësimin. A kanë bo mirë apo keq kur e kanë rritur? Unë po them që kjo nuk mund të konstatohet. Duhet të jetë në raport të drejtë me zhvillimin edhe me çmimet e tregut në atë zonë. Dhe çmimi i tregut në atë zonë do të japë një vlerë për tatimet që ne paguajmë. Do të sigurohemi që kjo po ndodh. Ky vlerësim po bëhet, mas pari. E dyta pastaj që menaxhimi, administrimi i detyrimeve të obliguesve të tatimit pronë po bëhet drejt nga komuna dhe që ato do të po paguhen me kohë. A keni auditu ndonjëherë si po bëhet kjo? Po auditimi po tregon që 162 milion s'ka mujt me mbledh. Tu ta tregon një keq menaxhim të komunave në nivel vendi. Pra nuk kanë kapacitete apo nuk kanë fare si interesant të mbledhin këto tyra. Unë besoj që komunave interesant që të mbledhin këto tyra, sepse me këto tyra do të kthehen në vepra publike dhe në interes qytetarëve dhe do të jetë një benefit i komunës. Mund të jetë mungesë e kapaciteteve të mjaftueshme edhe organizimi pa mjaftueshëm. Kanë bërë rregullore për borllogë, për regjistrim të automjetit, për gjithçka duhet ta paguani tatimin. Është ashtu, zoti Osmani. Më intereson ndërmarrjet publike. Kalojmë tek një problem tek më shumë ti ku është keq përdorur është vjedh
ka nepotizëm, ka gjithë shka të keqe janë ndërmarrjet publike në Kosovë. Si mas disa statistika të regon që shumica janë para falimentimit dhe mbahen nga qeveria. Ju, sa ndërmarrje publike keni audituar në vitin 2017 dhe sa në vitin 2018 dhe çka keni gjetë? Edhe cilat janë ato? Ne kemi fillu me 3 ndërmarrje publike, në vitin e parë kemi kalu me 6, në vitin e dytë kemi vazhdu edhe me 3 tjera, janë bërë 9 që janë auditu, në nivellit qendror janë Infrakosi dhe kompania për menaxhimin e mbeturinave. Këtë vitin e kaluar që po lëm pas që kemi bërë raportet, kemi marrë nërsiet ose të themi në auditim kompanitë regionale të ujit, përfshirë do thotë kompaninë e Prishtinës regionale, kompaninë e ujit. Ndërsa do të në planin që tash kemi përgatitur për vitin e ardhshëm, përveç këtyne që do të mbahen, do të rritet numri edhe për 3 tjera ku do të jetë kompania regionale e grumbullimit mbeturinave pastrimit, do të jetë Termokosi edhe do të jetë Posta. Sa përket rezultateve të auditimit, vetëm njërin e kemi, aq sa unë mbaj mend tash, sepse është pak vështirë të marrë gjitha këto mend, kemi një përmirësim të dukshëm në kompaninë regionale të ujit, këtë vit ka performuar me fitim, që besoj është një befasi e mirë, edhe me vetë faktin se ka bërë disa investime të rëndësishme në përmirësimin e furnizimit të kualitetit. Natyrisht që edhe këtu ka një numër relativisht mirë të rekomandime se çka ata duhet përmirësojnë matutje, derisa fatkeqësisht në situatë ngjashme nuk e kemi me kurat e tjera dhe nuk e kemi me organizatat e tjera që ne kemi auditu. Të gjitha këto të afarizmin e vetë kanë me humbje, me bilanc negativ, dhe kur e kanë me bilanc negativ, natyrisht që ato bëhen barë shtetit. Ne jemi midis një pozicioni kur do të ofrojmë shërbime publike qytetarëve, për në anën tjetër, kompanitë nuk kanë aftësi të mjaftueshme që këto shërbime të ofrojnë me çmimet e tregut edhe me afarizmin e vetë për do të marrën ndihmën e shtetit. Ndëgjuat zëti Isuf për ndërmarrjet publike, për siçin mo keni përmend edhe jo disa vjet, një histori e gjatë të keq menaxhimit, për shumë defekte që janë në institucionet tona. E para që duhet me theksu në lidhje me ndërmarrjet publike është se ne po i mbajmë gjallë me zor këto ndërmarrje publike. Madje edhe me ligj të prokurimit, ose ma mirë me thonë me një interpretim që është bërë këtij ligji, ose nenit 9.4, qeveria, institucionet e Kosovës kanë vendosur me i shpërbly kontrata pa shpallë të nder. Për shembull, Telekomi i Kosovës sot i merr gjitha shërbimet e telefonisë, internetit, VPN-it e tjera për institucionet publike pa ju nënshtruar asnjë procedurë të prokurimit. Pra i imponon çmimet edhe ato shumë të larta dhe jep shërbime shumë dobta. Po i mbajmë gjallë me zor këto institucione përmes deformimit të legjislacionit e tjera. Përderisa kemi pas një performancë shumë të keqe, kemi pas një kështu rrjedhje të buxhetit nga buxheti i Kosovës në këto ndërmarrje publike, nuk kemi pas auditime kredibile. Këto organizata buxhetore, se këto ndërmarrje publike... I kanë bo auditimet e jashtme, edhe ai ta bën auditimin perfekt, qysh dush. Po është të paktën është shqetësim, ose është dilemë se kjo ka ndodhur. Ne jemi të shqetësuar fakt me qasjen e zyrës auditorit në përputhje me këto organizata. Është lajm i mirë që Posta do të fillojë të auditohet nga viti i ardhshëm. Keku kur do të auditohet? Keku këtu janë problematike. Është një gjigant nga buxheti, mirë po mendoj edhe për nga dyshimet për korrupsion. Vitin 2017 kemi pas 61 ankesa të cilat janë dorëzuar kundër këtij institucione. 61 ankesa. Po, në OSHP që njëkohësisht paraqet numrin më të madh të ankesave që janë dorëzuar për një autoritet. Cili institucion tjetër i son fal që 47 nëse zgaboj është Ministria e Infrastrukturës, pra e kuptoni se Keku është edhe mbi Ministrinë e Infrastrukturës. Tjetër pas saj kush vjen? Kemi Ministrinë e Shëndetësisë e tjera, nëse dani në vazhdim i shohim numrin e ankesa, Ministria e Shëndetësisë ka 29, 22 ka Komuna e Prishtinës, 21 ka Gjakova, 32 ka Komuna e Prizrenit, pra e tjera. Mirë, po ju e kuptani, pra edhe shihni se kemi të bëjmë ta zonë me 3 fishin e ankesave të Komunës së Prishtinës, ose edhe më shumë se
ma shumë ankesa se sa Ministria e Infrastrukturës. Pra, unë mendoj se auditimit duhet bëhet në përputhje edhe me nivelin e rrezikut dhe buxhetit që kanë. Nëse kur Gjetjet atëherë kuvendi i Kosovës do të zhvilloj procedurat e prokurimit për përzgjedhjen e kompanive audituese. Nëse ne edhe matutje ju besojmë që auditimin ta zgjedhin këto kompani vetë, mendoj se trendi do të jetë ky që kemi aktualisht, pra që këto ndërmarrjet na shkojnë drejt falimentimit. Ndërsa auditimi ju del perfekt. Auditimi nuk ju del keq, shumë. Po, dhe kjo ta tregon. Do ta e përmendi zoti Zejna Kekun, PTK-n, gjigantët më të mëdhenj ku janë parja, ku është përfolur për korrupsion, ka pas akt akuza, ka pas lloj kontrate, a ka gjasa ta auditoni zoti Osmani? Unë besoj që ka gjasa që ne me auditu, ne kam thënë këtë studion fillim që nuk do të bëhet një premtim që ne do të kemi auditime të shpejta. Kur e kam thënë këto, po kam pas parasysh do të vetë faktin. Që të bësh auditimin do të kesh paraprakesh disa përgatitje. Një pjesë aty në përgatitjeve është që do të kesh manualet e auditimit për vetë faktin se këto ndërmarrje publike janë në sistemin e kontabilitetit akrual. Po ashtu do të kesh gjitha letrat e punës se cilat janë mjetet e punës që auditorët i përdorin. Këto ka qenë arsye pse unë kam bërë veprime konkrete, pse kemi pasur marrëveshje me Institucionin Suprem të Polonisë me ndihmën e BE-s, pse kemi zhvilluar manualet e auditimit për pjesën ndërmarrje publike, momentalisht do të jemi të zhvilluar letrat e punës dhe po paralelisht me këtë kemi bërë auditime edhe me ndihmën e tyres, unë e harrova me përmend herën e parë, auditorëve polak edhe anglez që kanë qenë në ndihmë kur i kemi bërë auditimin e këtyre ndërmarrjeve publike. Kështu që ne po e rritim gradualisht intensitetin ton në kundrejt ndërmarrjeve publike, duke i rrit edhe kapacitetet e tona të mbrëmshme, duke ndërtuar protokollet e auditimit. Tani ajo që ne po e diskutojmë momentalisht është përveç këtyre ndërmarrjeve që unë i përmenda, ne kemi edhe një mundësi tjetër, është mundësia e kontraktimit, sepse do thotë ligji për auditorin e përgjithshëm thotë që auditori i përgjithshëm mund të angazhoj individ, firma apo institucione të tjera supreme të auditimit që në emër të auditorit të përgjithshëm bojnë auditime të caktuara. Ne po e diskutojmë tash edhe me Ministrinë. Prap disi është rrezik se nuk e kishim besu pa që jeni ju atë. Pikërisht do të ato janë zakonisht edhe matash për këto kompanitë kur angazhohen prej auditorit. Apo thonë nuk është pikërisht është kjo që po e diskutojmë. Auditimi mirë është ju me qenë prezant. Jo, po them, në rend parë është më rëndësi që do thotë shohim se çfarë është interesi i qeverisë e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik lidhur me auditimin e këtyre ndërmarrjeve publike. Po folim për institucionet ku pronarët do të qeveria. Edhe ju zakonisht po folim për institucionet ku ndërmarrje publike ku pronarët është qeveria. Dhe nëse mund të konsiderohet që do të kemi, pa dashur me kontestu asnjë auditim paraprak që është bërë, sepse është bërë nga kompanitë private të certifikuara të auditimit dhe nuk më takon mua që do të vendos asnjë pikpyetje mbi to, e rëndësishme është që të kemi një pavarësi, për atë është auditimi jashtëm. Që në mënyrë që këtë mos kontraktohet nga vetë ndërmarrjet publike që të bëhet auditimi jashtëm, po e diskutojmë mundësinë që kontraktimi të bëhet nga zyra kombëtare e auditimit, kompani serioze ndërkombëtare, të cilat në emër të zyrës sonë do të bëjnë auditimin e jashtëm të disa ndërmarrje të rëndësishme si Vala edhe si Gjetjeku. Do të jetë relativisht e vështirë, do të thotë që kjo të bëhet këtë vit, por ne po vazhdojmë trendin e rritjes. Mandati im është 5 vjet. Do të qëllimi, kemi pas një plan qartë bashkë me bashkëpunëtorët e mi në zyre me ata që të kemi punu dhe zoti Zejna tha shumë mirë që do të është një zyre që ka ngritë dhe ka qenë kredibile qysh prej themelimit e veçanërisht prej vitit 2008, po vazhdojmë këtë kontinuitet dhe po e diskutojmë bashkërisht të shohim se si nuk do të rrezikojmë integritetin ton, saksin ton, edhe si kemi mundësi që të ndikojmë do të thotë më shumë në auditime të rëndësishme për interes. Unë nuk mund të konfirmoj pa një analizë detale se a do t'jen pjesë auditimit apo jo këtu. Se nuk do t'jen me kapacitet tona, sigurisht nuk do t'jen në këtë vetë. Për këto që i përmenda 12 po e kam fjalën për Kekun, për Telekomin apo për organizatat. E Telekomi do të mbetet pa audituar edhe këtë? Do t'jetë posta. Posta. Bile, posta. Po shpresojmë që vitin tjetër do të auditoni, sepse është e rëndësishme për neve shumë Keku dhe Vala për shkak të hyrave që kanë këto tjerat.
Po pajtohemi edhe me kapacitetet që i keni, por kishë me qenë mirë që të bëni presion pak edhe në kuvendit, në qeverinë që të rritet numri i ekspertëve të ju, neve po na duhet keku dhe vala të dijet se aty ka tyra, është ashtu zëtë zejna që në koftë nevoja edhe të shtohet numrit e kjo. Deri sot ne kemi pas një përkraje shumë të madhe dhe shumë të plot nga ana e kuvendit Kosovës, përfshi komisione parlamentare. Ne jemi servis profesional për ta dhe ne ndihmojmë punën e tyre që të marrin në llogaridhon e këtyre institucione. Po përkundër kësaj, ata gjithmonë kanë qenë të gatshëm të ndihmojnë me resurse. Nuk është ideja e rekrutimit të 1, 2, 3 apo 5 profesionista. Është ideja e rekrutimit edhe e shkollimit të tyre të matutjeshëm brenda organizatës që të jenë në gjendje që të bëjnë ato auditime cilësore. Prokurimet e centralizuara. Çka ka rrezik për tyne? Prokurimet centralizume ka ardhur si përgjigje kundrejt raporteve tona. Ka pas 2 veprime që qeveria atë botë kishte marrë për zbatuar rekomandimet tona në planin e qeverisë. Njëra ka qenë e-prokurimi, e dyta ka qenë prokurimet e centralizuara. Çka po rrezikohet? Ideja e prokurimit centralizuar, ashtu siç urdhon, ka qenë që të marrim të njëjtat shërbime me një kasë më të lirë. Po, do lejet ky kemi me një çmim pra për gjitha institucionet. Me vetë faktin se do të rritet sasia, do të kemi një uniformitet, po edhe do të kemi mundësitë një kontrolli më të mirë të proceseve të prokurimit dhe zbatimit. E çka po ndodh? Ne kemi ndarë këtë auditim 2 faza. Po? Njëra fazë që kemi publikuar raportin e kemi quajtur pjesa e parë dhe është auditim preventiv. Kemi dashur ta ndihmojmë AQP-n çka duhet ketë kujdes deri në përfundim të kontratave. AQP-ja ka lidh 15 kontrata me prokurim të centralizuar. Ne kemi auditu 8 prej tyre edhe vlera audituar ka qenë 56% e vlerës totale të kontratave centralizuara. Aty ka një rrezik që furnitorët paguan 2.6 milion euro pa dorëzuar mallna. Ç'është ndodh kjo? Kontratat kornizë kanë me ligj një plus minus 30% të fleksibilitet brenda kontrata për shkak që parashin e periudha më gjata kohore edhe njët e drejta e planifikimit të pasaksisë që në rrezik e merr do të furnitori, në rrezik e merr do të institucioni kontraktuar. Meqense nuk kemi pas një planifikim të mirë të nevojave dhe kemi shpall sasi më të larta të auditimet e centralizuara dhe vetë fakti se njësitë kërkuese, përdoruese të tyre më nuk po i kërkojnë do të këto mallna apo këto shërbime, sot vlera e përdorimit e këtyre kontrata vazhdon e vogël. Unë po i përmendi vetëm ndoshta një shembull, furnizimi me letër, që është një prej aktiviteteve me prokurim të centralizuar. Në 20 muaj të ardhshëm mund të arrijë diku rreth 20% vlerës kontratës, nëse dyfishohet shfrytëzimi i kësaj vlere mund të arrijë në 30% vlerës kontratës, edhe kjo nuk do të sjellë të 70% që është pragu minimal i shfrytëzimit të kësaj kontrate. E kësën e drejta e garantuar me ligj dhe me kontratë që pastaj furnitori pjesën e diferencës ta kërkoj pa pasur nevojë që të t'i ofroj këto mallna. Unë besoj që është një auditim. Sa është rrezik me pas humbi këtu? Në total? Rrezikun e total në pjesën e 56% të vlerës kontratave që ne kemi audituar, do të në 8 nga gjithsej 5 kontrata, rreziku maksimal është në 2.6 milion. Që të jemi qartë, këto nuk janë pare që janë pagu. Po, e kuptoj. Dhe këtu vetëm është një rrezik potencial. Dhe unë besoj që ky është qëllimi kryesor i auditimit, që të ndihmojë institucionet aty ku janë pikat e rrezikut. Pra institucionet kërkojnë nga AQP-ja të hapet një tender për këtë dhe në fund nuk e kërkojnë mallin e tyre. Institucionet kanë nevojë për letër. Po, edhe? Vendimi është marrë që kjo do të bëhet e centralizuar. Unë do të planifikoj nevojat e mia për institucionin tim, se cilë për institucionin e vetë, dhe pastaj do të marrim, do të thotë përmes kontratës. Më pastaj kryet tenderi, AQP-ja e bën dhe ju nuk e kërkoni. A nuk ka të drejtë AQP-ja në mënyrë automatike juve me ju me apru letrën a? Po vesh kjo është prokesh. Ruaj, kam edhe një pyetje. Nga shikuesit që kam pas present apo për auditimet e meditjeve. Sa milion euro në vitin 2017 janë meditje në nivel veni janë harxuar për meditje, kam fjallën, për udhëtimi jashtë veni. Sa milion euro, se auditori ka ato? Të gjithë zërat buxhetor në organizatë individuale në nivel vendi do të kemi dikon, nëse se ka bëjë rreth 12.4 milion euro që kanë qenë të dedikuara për udhëtime zyrtare.
Në fund të vitit, nga procesi auditimit dhe ne kemi konstatuar se janë përdorur 75% të këtyre mjeteve. Ajo që për neve ka qenë shqetësuese ka qenë udhëzimi administrativ për udhëtime zyrtare. Po, do më thonë diku 10 milion euro i kena, është më shumë apo ai nisi kur që veç 10 milion? 75% do të asaj shumë. A nuk është më shumë dikun e kam lexuar rreth 30 milion i harxojnë vet me ditje? Apo kam gabim? A keni shifrat ju lutem kështu? Sepse dikun e kam lexuar në media, mund të jem gabim. Për udhëtime kam fjalën për me gjitha me meditje me krejt. Është pikërisht do të thotë nëse ka mundësi të dim se kjo është më interesante për shpenzimet jashtë vendit me ditje akomodim shumë e saktë është 12.496.950. Do të pasna qenë prapërsisht saktë. Mirë shumë. Do të thotë rreth 10 milion janë harxuar. Po. Janë harxuar 9.417.186 euro. Po. Viti 2017. Natyrisht. Ne po flasim për auditimet e vitit 2017. Po, vetë. Po, ajo që për neve ka qenë shqetësuese, besoj që është shumë e rëndësishme, ka qenë udhëzimi administrativ për dy arsye. Ne tarifat, lartësia e kompenzimit të tyre do të jetë në proporcion me shportin ekonomike të vendit ku shkohet. Dhe kjo dallon nga viti në vit për shkak të zhvillimeve dhe të aktivitetit ekonomik. Qeveria nuk kishte përditësuar këto tarifa nga 2003 e këndej. Problemi i dytë ka qenë që një pjesë e këtyre shpenzimeve, që ka lidhur keq kuptimi më i madh ndoshta në opinion, i ka trajtuar si meditje, por që realisht kanë qenë shpenzime të lidhura me qëndrimin, që lidhen me ushqimin, apo me qëndrimin atje, apo me internetin, apo me telefonin, apo me letrën, apo me përdorime të tjera. Dhe ne kemi drejtuar qeverisë një kërkesë për ndryshimin e këtij udhëzimi administrativ, për ndryshimin e tarifave dhe kemi shprehur të gjitha pikat që ne kemi menduar se ato do të ndryshohen. Unë vjen shumë mirë që ka pasur një reagim shumë shpejt të qeverisë, në mënyrë të veçantë të ministrit të financave, ky ndryshim ka ndodhur, tani më kemi tarifa të përditësuara. Ka qenë një paradoks. Janë marrë copy-paste tarifat simas ulmikut. Dhe piknisja, simas aty në tarifave ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse selia e Kombëve të Bashkuara është në New York. Po, edhe këta kanë pasur. Nëse keni pa ju, tarifat më të vogla kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në mesin më të madh ka qenë Shqipëria dhe Maqedonia. Tani është bërë përmesim, kanë ndryshuar këto tarifa, është bërë përditësimi, edhe unë besoj që kjo do t'i kontribuojë mirë qeverisjes, edhe që është shumë interesant, nuk o kom bash e pa shërë, sepse krejt shkojnë për një udhëzim administrativ, këtë institucioni shkën Shqipni, rrën 3 ditë, lahet ndeti, kthehet, edhe thotë e bënë udhëzimin, e dini sa leto me bëni, kjo është fatkeqësisht në institucionet tona, kjo ka ndodhur. Nëse përmirësojmë nëse unë e distancion për kësaj. Jo, e dini ju shumë mirë që shumica institucione për rregullore, për ligj, jo po shkojmë në Shqipni, po pse mos bëhet në Kosovë? Ka hotele në Kosovë, ka restorane në Kosovë. Analiza që ne kemi pa defekte të udhëzimit dhe të tarifat, e kemi kërku këtu, kemi rekomanduar çka dhe është bërë përmirësimi i tyre. Do të jetë çështje tjetër, pastaj vendimet për kur do të udhëtohet, sa do të udhëtohet dhe sa njerëz do të jenë të mjaftueshëm, detve tjera që kanë bëjnë dot me mirëqeverisje brenda institucioneve dhe këto janë pastaj audit, po ashtu që bëhen auditime kur auditojmë organizatat në numër të caktuar të mosave. Për mua si auditori përgjithshëm ka qenë fenomen interesant dhe kritik në nivel nacional. Nuk mund të pranosh tarifat të cilat janë të pa freskura për 12 vite kur aktiviteti ekonomik ka ndryshuar në glop. Isof, folëm për shumë gjëra, na betëm pak anësh, pra për na i tregoj edhe pe prokurimit centralizuar ndërmarrje publike, sishit, me ditjeve, për problemet e shumë gjërave tjera, cili është Ndoshta për një pjesë të këtyre çështjeve edhe nuk jam informuar mirë, po për prej këtyre mund të flasë, por është çështja e meditjeve dhe unë vetëm mund me ju konfirmu këta që sapo e tham që Se nuk bëhet një strategji, për zëmë, se ju e dini që institucionet tona kanë plot strategji, cilën të ekzishme ka 10 letra, dokumente i kemi, asnjë nuk thot po e bojmë Prishtinë, ose
Shumë pak thonë që po e bojnë Prishtinë. Këtë po shkojnë jashtë. Unë e di që kjo nuk ka dëshirë ta thot, por e din që ashtu edhe është. Çështja është këtë, se kemi pas një udhëzim administrativ i cili nëse keni shku në Shqipëri, ka pas një kompenzim caktuar financiar, në anën tjetër nëse keni udhëtu dikun brenda Kosovës, kjo është konsideruar se duhet të bëhet në kuadër të pagës pra cilën zyrtari e merr. Edhe kjo ka pas disa efekte negative edhe për objektet hoteliere brenda Kosovës për shkak se ju ka humbur puna. Po, ju ka humbur puna. Për neve ta zamë si organizata jo qeveritare, nëse i kemi ftuar zyrtar publik që të shkojmë dika në preballë ose është nohër për ndryshe nuk vinë. Nuk vinë, ose dorso se ka qenë shumë e vështirë të sigurojmë pjesëmarrësit që të vinë në këto evente, përderisa ka ndodhur kundërta nëse ka qenë në Shqipëri ose Maqedoni ku mbase kemi pas kërkesa edhe më shumë se sa që kemi ftu. Për të kthyer te prokurimet të centralizuara, duhet ndoshta vetëm me e theksu që përgjegjësia e Agjencionit Qendror të Prokurimit është që ta zhvilloj pra procesin e prokurimit, ta lidh kontratën. Pastaj menaxhimi i saj i përket secilit institucion veç e veç, pra Ministria e Infrastrukturës mund të thotë se mund duhet kaq letër brenda vitit. Mirë po nëse nuk e bën porosim pasi që të jetë lidh kjo kontratë, përgjegjësia i takon autoritetit kontraktues, në këtë rast ministrisë, komunës ose agjencisë. Qysh me shty që ai kur të bën ato me marrë, këtu është problemi. Një mekanizëm e përdor që me ardhmë i marrë ato. Pra, auditori e theksoi shumë mirë që ligji ka thënë që të paktën 70% e vlerës së kontratës duhet me ju dhënë operatorit ekonomik me të cilin është lidh kontrata për të mbrojtur ata nga këto presionet që ndoshta nuk i është bë porosi ose diçka e ngjashme. Tash nëse një institucion ka kërkuar ta zam që të lidhet një kontratë për 200.000 euro letër, edhe nuk e bën atë porosi, bën vetëm 30.000 euro dhe pastaj duhet që dikun 150.000 euro të paguhet dëm ose diçka e ngjashme, atëherë kemi të bëjmë me papërgjegjësi të këtij institucioni dhe këtu vjen në shprehje çështja e masave disiplinore, hetimeve penale e tjera, për shkak se kjo mund bëhet mbas edhe me qëllim, dikush do t'i fryjë atje projektimet që në fund dikush edhe të përfitoj. Mirë po, ajo që mund ta konstatojmë është se nuk kemi qenë krejt të gatshëm të hyjmë në këto procese të prokurimit të centralizuar. Edhe një farë lloj ngutje, cilën ndoshta ka ardhur si pasojë e këtij presioni që ne kemi kërkuar organizatat, komisione evropiane e tjera, mirë po që sistemi duket se nuk është i përgatitur tërësisht që të hyjë në këto lloj kontrata. Madje edhe vetë efikasiteti i AQP-s lën shumë për të dëshiruar. Organizatat e vogla ankohen se për të zhvilluar një procedurë prokurimi nga AQP merr shumë kohë, vite. Po mbesin pa material. AQP kërkon që dikon 2 vite që ti prokurohet një veçfaqe e re, shërbimi për dizajnimin e veçfaqes të re, dhe kjo nuk ka ndodhur. Derisa është dashur të ofrohet një donator i huaj dhe ta ofroj këtë shërbim. Pra, edhe sa i përket ankesave, kemi dikon 18 ankesa vitin e kaluar kundër AQP-s, për vendimeve të AQP-s, edhe këtu nuk jemi shumë të kënaqur me formën se si e përcjellni ju këtë përveç SHP-n? Ne përcjellim OSHP-n, po në OSHP na vijnë gjitha autoritetet kontraktuese kur kemi ankesa, kështu që kemi mujt me pa që AQP është një prej institucioneve ku ka shumë ankesa dhe ku shpesh herë këto autoritetet operatorët ekonomik i fitojnë rastet kundër këtij institucione për shkak se nuk zhvillohen gjitha procedurat ashtu siç është paraqo me ligjin e prokurimit publik dhe aktet e tjera përcjellëse. Mirë po kjo nuk mund t'i falet AQP-s, përderisa në komunën e Lep Posavicit mund t'i kuptojmë ndoshta edhe për shkak të arsyeve politike ose në një komunë më të vogël që ka më pak kapacitete, tek Agjencia Qendrore e Prokurimit nuk do të ketë pa dëm, për shkak se është një autoritet në kuadër të Ministrisë Financave dhe nëse ky autoritet nuk performon mirë, unë nuk di prej kujt duhet presim na performancë të mirë në
prokurim publik. Une biseduam rreth 1 orë e gjysmë për shumë, na treguar shumë gjëra për herë të parë, po i ndëgjej këto që edhe në media nuk kanë qenë besoj. Vetëm janë edhe fashën të... Jo, nuk e thash që thatë konfidenciale, se e kthej ky me një herë që... Edhe këto ju i bëni 3 lloje të auditimit. A thatë ashtu, nëse s'gaboj? 3 lloje të auditimit. Auditimin e... Ne në pasqyrat, në raportin e rregullsisë kemi 3 pjesë, 3 lloje të auditime që lidhet me pasqyrat financiare, që lidhet me pajtueshmërinë me rregullorët dhe që lidhet me qeverisjen e mirë. Po ashtu janë auditime të veçanta të performancës, mirë, po ashtu janë në përgjithësi, cili është mendimi yt për fund? Me 2 fjali. Me 2 fjali po menaxhohet mirë, s'po menaxhohet mirë në 3 këtu. Në vetë faktin se kemi 1200 rekomandime do të nuk po menaxhohet mirë. Ajo që është inkurajuese është trendi. Do të ka një përpjekje serioze, do të në nivel nacional që po bëhen aktivitete për përmirësimin e situatës. Këto që ai bisedum sot këtu, përkundër shumë probleme që u shfaqen, sot kemi një pjesë të aktiviteteve që ndodhin pozitive. Reagime si udhëtimi, si komuna Leposaviqit, si ajo që folëm për AQP-n që centralizon një pjesë prokurime që do ta mbajmë kujdesin për të përmirësuar, thjesht do të po flasim për një përpjekje me përmirësu. Nuk do të harrojmë që ne jemi institucion në zhvillim. Sado që ka kaluar një numër i madh vjetër, edhe unë si auditor i përgjithshëm brenda institucionit ballafaqohem me sfida të ndryshme për menaxhimin e institucionit. Ajo që është kryesore është gatishmëria jonë dhe përgjegjësia jonë për t'i adresuar dhe atëherë kur ato ndodhin për t'i përmirësuar edhe për të pasur kujdes që këtu pasaj të mos përsëriten. Prandaj unë du shumë, më thon drejt, kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë me shoqërinë civile edhe me mediat, edhe me organizata të tjera. Unë jam shumë i kënaqur që zyra kombëtare auditimit në raportin e progresit Bashkimit Evropian të shumë mirë, që në raportin e Sigme sot jemi lider në Ballkan për integritetin edhe besueshmërinë që gëzojmë. Nuk është pak që t'jesh i pari në Ballkanin perëndimor lidhur me këtu, po këtu po i arrim bashkarisht qoftë me institucionet që ne po i auditojmë, sepse ata po janë të gatshëm sado që kanë obligim që të na vënë në dispozicion gjitha informata që i posedojnë për auditim. Unë ju falenderoj edhe një herë shumë që zgjetët kohë të bisedojmë për një çështje mjaft ndihshme bëhet për financat publike, mirë menaxhimin e administratës së shtetit, e sidomos për ku janë parat. Faleminderit edhe një herë zoti Osmani dhe zoti Zena për këtë. Faleminderit. Shikues të nderuar, kaq është sa për këtë debatet të sonte për auditimin e institucioneve publike, pra raportet të cilat kanë. E pat nuk është mirë, me shpresë që do të përmirësohen në vitet në vazhdim. I falenderoj për momentin dhe natën e mirë.